Si mëra mashtrus. Njëri që mashtron. Mora, ka, si moti? Po. Shumë mirë. Shumë mirë. Bëj mirë. Su se di shqiptar, që do të burr, grash. Burr, grash, me shtëllata grash. Është e thjeshtë, e ke dialog, kudo. Në çdo vend, gjitha, në në kuptim. Unë e të zero, ai thotë do t'i përdor prapë. Po mirë, do t'i përdor dhe unë, të kthehem dhe mu të njëjtën formë. Se që kuto, se si di ai di dhe unë shumë. Sa valla. njeri ulët. Është e thjeshtë. U vete të them mos të kalo caqet, luaj, bëj çfarë duash loj. Vazhdo si ky zotëria këtu që luan loj. Vazhdon me të njëjtën Luan loj. tabelë, se ma hoqe truin ti Po jo, s'mësove valla, s'do një vazhdoj me të bërë, mos kaloj cakun, o shok. O vlla, prapë s'mësohesh ti, Të o mos tre, kaloj era tre, cakun, pa tre, sa, o pa vlla. sa pika je shtu. Era 3-3, i kërko prapë, thu jo po të kam shok. Kujt e valla? Po ja, pra. S'po i them si tash ti atë kujt, s'fare. Se Prapë, se e njëjti as do muhabet. A çfarë tha tash në fund? Do vazhdoj tha. E, pra, Vazhdo. bravo. E kisha për detyrë valla për njerëzit nga jashtë me i tha kështu. Po, bravo, e kupton sa i vret më E qa do të thot ti e E- femër e thush, vras mirë, veç i nuk sekond, jam, Erik, veç i sekond, E vras veç i mirë, Erik, o Erik, E veç i vras mirë, sekond. ti di çfarë Po po s'ta vetë qetë burra. në dy përgjigje mu. E Qa jam do i të detyruar thot, me veç i i dalë një sekond. borxhit atij, me i thë stop. Do të vazhdosh, vazhdo. Qa qa do të thot, qa do të thot ti e femër nuk mush me fut në biseda burra, qa do të thot, qa do I të dola thot, borxhit dhe një herë. qa do Po, e të di thot. mor vlla ta Dola, tha i dola që nuk borxhit dhe nuk do t'i jepja dorën, ta, s'u Ti je jep dorën. zero, je S'ka zero. shans. Pra dhe herë, Nuk ka po, shans me kap dorën time i pa ato fjalë që ka thënë. Kur? Ti je Do zero. shifemi jashtë bashk, do shif, edhe tani ma ndryshon stash do shifemi jashtë. Po e me atë merresh ai çfarë thot tani s'thot Po vlla kisha për detyrë ti ditja borxhit, o E shok. mirë ti vazhdo. O shok, po jep, e ka për detyrë, jo për atë këtu.